Сафтарі сі пагатаї до тюрісі та приваті, чи кені душимію, все все, доритет фітімі, дhe nuk mundë, atere duhet aktivizohen sindikatat. Ka shumë gjëra. Kjo është problemi madh, mungesa e tyre. Shumë gjëra që mungojnë, po deri tani sindikatat nuk kanë pasur shumë hapësirë sepse kanë qenë paga të ulta. Në momentet kur do vi që do ngriten pagat dhe do shikohet se si do bëhet shpërndarja, natyrisht që do dalin patjetër edhe këtu sindikatat. Pastaj ne futemi në kapitalizmin real. Gjithçka po ndodh tani është një Big Brother. Ti bëj një pyetje, ka kapitalizëm pa bursë? Ku e keni bursën? E drejt. Soroku, ku e keni bursën? Në Atla. Është ka defektet më dha kapitalizmi këtu, se ka ardhë si pasoj e përmbysjes se një sistemi totalitar të majt. Më kuptoni? Dhe gjithë psikologjia ishte e majt. Qofte njërit krah, qofte krahu tjetër në funksion të shtetit. Mbasi erdhi kjo lloj psikologjie në këtë tendencë, çfarë ndodhi? Ata akumuluan para me korrupsion. Do me thënë, nga sekretari parë, u kthye njëri i korruptuar i bashkisë. Marë mundë. Më pse, ajo që ishte sekretari parë, nuk kishte interes se merte pak të larta? Marë mundë. Rëllogika është relative, nuk është absolute, se sot të shvitimi shumë i madhë nga ajo që ishte sekretari parë. Po ne mbamarim logikën relative në funksion të asaj interesit të brëndshëm. Se s'ka rëndësi, edhe e i donë të bëhe sekretari parë, në mërë të para. Më shumë, do më thë një rogë më të madhe, nuk është se do pasurohe, për të jeton të më mirë, dhe ashtu ndodhi. Vim tani të koha jonë, koha jonë e kanë dryshe situatën, këta janë të korruptuar, po pengojnë tregun. Po pengojnë tregun. Po pengojnë tregun në zhvillimin e vetë. Është korupcioni që e pengojnë. Pse? Se mirë, që t'ju themi gjë, ka pasu korupcionet më vadhe në Itali edhe në këtë përëndim. Po të korruptuarit kanë për investimet më industriale. Ku ka këtu? Këta e bajnë. Këta në mbushën dhe palate. Ngëri kokën. Vetëm palate, shikojnë. Mirë. Një loj investimi ishte e, po s'ka investim në industri. Këta janë si harpagoni. Më ka akumulojnë atje dhe pas taj futën dhe në një ndërtim. Janë pak ato që kene ndërtim nga akumulimi që kanë. Po qa i bëjnë avokat? Ku i qojnë legët ta? Në ofshore i kanë. I ruajnë aty? Ta amë si arpagoni, po shkrevatet. Janë në ofshore janë miliarda, më kam thonë ekspertën ndërkombëtar. Do me thonë që se shteti shqiptar nuk vëdorë të kato para, keqe kemi punë. Se para të shtetit, ja. Ja, zvëndot, do vendim gjyqësar. Ku të pranon në banka? Ofshore e qënë ti, po në ato ofshore është banka, që ruan e interesin tim, ku e di banka, si këmë në parat ti, do të këti vendim gjyksor, dhe tani bile është bërë vetëm e një vendim gjyksor, se deri para një viti ka qënë me gjukatë ndërkomtare, s'ti eprin ofshore, po tani të japin edhe me gjukatën e vendit. A o ka, kur... Po s'ka gjyke. Doja të pyse, po e mendoja kur po futesh anë emision, fakt po mendoja për kohën që ju keni bërë burg. Ju keni bërë burg dhe nuk keni përfituar asgjë nga i burg, asgjë, përveç se ju kanë marrë jetën, praktikisht. Me gjitha të patë për para dhe vazhduat jetën e dytë. Këta njerës që mund të bëjnë burg për politik tani, që hynë e dalin nga spaku, hynë e dalin do bëjnë një vit, 2-3 vjet, pasaj do këthe njetën e tyre dhe do vazhdojnë aty ku ishin me shumë para. Po mirë, po së është diktatur kjo. Jo, nuk është problemi së është diktatur, problemi është qëfar është kjo, se punë e marë të bërë dhe një vit burg. Për gjithë të lekë? Qiko, ajo e para ishte diktatur që liderët ishën gjeloz për pushtetin. Kjo tjetëra është korupcion që liderët janë gjeloz për paranë. Ndryshonë, nuk kemi të njëtë në ekuacion. A jam i kuptushëm. Shumë i kuptushëm. Nuk është një të ekuacion. A një këta i kanë marë paranë. Po, misha me sa ekspertë huaj dhe ata e dini se sa janë. Ore, po pëse si investojnë këta, më tha? Nuk ka koncept investimi. Në thashë sepse kanë ardhë nga hiqi. Nuk janë se
kanë një origjinë një shekull ose 200 vjet, familjet janë kanë akumuluar, kanë parë, kanë kaluar nga kapitali tregtar në kapital industrial. Ka studimet më vanë në shoqërinë perëndimore që kanë trajtuar kalimi nga kapitali tregtar në kapital industrial. Tregtarët e kanë bërë industrinë atje, por nuk u poqën në 20 vjet. Arpagoni i mbante atje. E mba mënd Arpagonin. Si se mba i mënd. Jo, përveç Arpagonit, shiko, kisha një gjithë bukur, një personaj të familjes Turtulli në Korç, që fliste nga Kanadaja, në emigracion. Tregoj se si familja Turtulli në Korç, bëri spitalin, një dhuroj qytetit, bëri bibliotekën, një dhuroj qytetit, bëri qytetin, bëri shëshurin, bëri Korçën. Direton të atje? Pa mirë, pa i nuk qenë milioner nga rasti. E i milioner me punë, zonjë. Do më thonë, edhe në qofë se ishte në trekti, edhe në qofë se ishte në kështë spekulim financiar, në banka e këto, është puna, ja. Ata e kishën paran, nuk e kishën paran se erdi një shtet i cili nuk ishte as taksa, as gjithë ati u pasurove, shqit, ble lire, shqit shtrejnë, se kjo ka qenë këtu. Edhe, po kishtë edhe një gjë, ka pas dhe një gjë Shqipëria, që nuk ka qënë i varfër, nuk ka varfëri në këto 20 sa vjetë e fundit, sepse janë remitansat shumë për mëdha. Që mbajnë Shqiptarët? Ata da kanë bajtë, po të gjoni me mëndjetë.